Gjatë vitit që kaloi kanë humbur jetën si pasojë e aksidenteve rrugore 227 persona nga 213 që ishin në vitin 2018, edhe pse numri i aksidenteve është ulur me 12.8 pikëpërqindjeje. Sipas Instatit, vetëm gjatë muajit dhjetor 2019 janë aksidentuar 187 persona nga 162 që ishin një vit më parë, duke shënuar kësisoj një rritje me 15.4 pikëpërqindjeje. Ky numër i lartë aksidentesh në 91.9% të rasteve ka ndodhur si pasojë sjelljes së drejtuesit të mjetit, ku në 1/3 e rasteve është përfshirë grup mosha 25 deri në 34 vjeç. Sjellja e këmbësorëve ka qenë shkaku i 14% të aksidenteve të ndodhura, por në krahasim me vitin 2018 ka shënuar një rënje të ndjeshme. Tirana mbetet qarku me numrin më të lartë, ku numërohen 642 aksidente me 50 viktima. Për të frenuar aksidente tragjike, policia ka propozuar masa të ashpra ndaj personave që përdorin celularët gjatë drejtimit të automjeteve. Dëshkime janë kërkuar edhe kur i njëjti person ripërsërit shkeljen e kodit rrugor, për të cilën është këshilluar më parë.